Gjukata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dënuar me 4 vjet burg ish-sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë, Johana Duro, të arrestuar për korrupsion me tenderin për supervizimin për rikonstruksionin e qendrave shëndetësore në Tiranë dhe Durrës. Po kaq kërkoi edhe SPAK, po për shkak se ajo përfiton nga gjykimi i shkurtuar, do të qëndroj pas hekurave vetëm për 2 vite e 8 muaj. Ndërsa specialistja e nivelit të lartë, Laura Shteto, është dënuar me 8 muaj burg. E njëjta masë është marrë edhe ndaj Vladimir Topit, administratorit të kompanisë Drikons, si dhe për inxhinierin Silvi Shehi. Sipas dosjes hetimore, ish-zyrtarja e lartë Johana Duro mori 330.000 lekë për të favorizuar kompaninë Drikons për të fituar tenderin. Favorizimi në këtë prokurorin publik sipas prokurorisë së posaçme u kërkua nga administratori i kompanisë, që fitoi tenderin me fondin limit rreth 805.000 lekë. Vladimir Topi, sipas hetimit, ia dha aparat inxhinierit të kompanisë Silvi Shehu, i cili më pas ia dorëzoi specialistes Laureta Shteto. Sipas dosjes hetimore, ishte kjo e fundit që i çoi aparat në zyrën e sekretares së përgjithshme Johana Duro, aty ku u gjetën ditën e operacionit policesk.